Respektimi i kalendarit është kushti për konsensus nga qeveria. Majoranca është vendosur ta votojë reformën administrative territoriale në Korrik. Prandaj ministri për çështjet vendore Bledi Çuçi thotë se nëse opozita do të paraqesë opsionin e saj për këtë çështje, duhet ta bëjë brenda kësaj kohe. Ne mirpresim çdo kontribut të opozitës për këtë reformë, por gjithmonë duke ndjekur agendën që ne tashmë e kemi bërë transparente qendëtor vjet 2013-s. Duke ju përshtatur agendës ritmit ton, pa diskutim me kërkesat e atyre, marim për sipër që të shohim me shumë përgjësi dhe opcione konkrete në qofë se do sjellim. E nëse demokratët ndjekin ritmin, Ministri për Çështjet Vendore shprehet se gjuaj për bashkët për variantin përfundimtar është kollaj të gjendet. Ka ende kohë që ti marim parasysh të vinë në tryezë, t'japin opcionin dhe ne sigurisht do gjejmë një gjuhë për bashkët që ta miratojmë në fund të Korrikut. Ne jemi të vendosur që Shqipëria në zgjedhjet e ardhshme vendore të shkojë me ndarjen e re administrative territoriale. Ministri për çështjet vendore Bledi Çuçi deklaratat i bëri nga qyteti Burrelit, ku ishte i pranishëm në konsultimet me shoqërinë civile për reformën administrative territoriale. Pas takimit ku për të parën herë majoranca dhe opozita ishin bashkë për diskutuar për këtë reformë.